Shikues të nderuar Talpo Televizion, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Banorët e lagjes bloku i furave në Gjirokastër ankohen për ndotjen masive pranë ambienteve ku jetojnë. Ata thonë se nuk është marrë asnjë mas nga instancat prej vitesh. Banorët e shtëpive private që ndodhen krah proi të lagjes bloku i furave në Gjirokastër kanë denoncuar ndotjen e madhe nga proi. Ata thonë se ujërat e zeza që derdhen në prua dhe beturinat e mëdha që hidhen aty janë duke shkaktuar një ndotje që për ta është alarmante. Mbetje urbane deri te kafshët e ngordhura, kjo është panorama e proi të lagjen bloku i furave në Gjirokastër. Sa fillon si kohë mirë, neve na qenë perra, bie erë në katin e mbarë që banojnë këmë njerë, nuk mund të rishë. Na era i keqe, barrat e kam buluar gjoj gjë. E vërteta është buluar me barë. Pastrosit nuk kanë ardhur në balkonin tim, është problem, barri, vajtën të dipëllëm. Alarmante është, me barra, me kunupe, me apiru kunupe, lagështi edhe nuk në lartë, të apalati të tu lagështi tim, lagështi beharë. Erdhën ti ekspert e panë sa që do vinë të ashtë me gavor, edhe në aproj dhe që qepe terët e kanë zërë tualetat në pruat që sa familja ndërë. I të gojti e panë, më thamë, ma do të bëjmë. Do vinë të bëjmë, të ashtë me gavor, para këti muaj, kur do vinë morbat, kur do bëjtë kjo punë? Kur të nëmbitë të kunupe, nëmbitë të kunupe, të lagështika e male. Edhe nuk mori një do të frimë, edhe bura perët, mora kapsat e atyre robave dhe mora perën aty. Na e keqe e ura. Edhe nuk të ardi njeri, nuk të merë vesh që njeri. Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të parishme në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër në bashkëpunim me sektorin e policisë rrugore në vijim të punës për goditjen e aktivitetit kriminal të dhënjes ndihmë të shtetasve të huaj për kalim të parishëm të kufirit kundrejt fitimit bazuar në inteligjencë informative kanë organizuar dhe finalizuar me sukses operacionin policor të koduar Rodgar 48 si rezultat të cilit u b arrestimi në flagrancë i shtetasit L 34 vjeç banues në Mallakastër në vendin e luajtur shkalla e zezë të Pelen. Shërbimet e policisë kanë kapur në flagrancë shtetasin Ella, e cili po transportonte me automjetin tip Ford që drejtonte pa leje drejtimi 6 emigrantë palishëm nga vendet Mena kundrejt fitimit. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan automjeti dhe një aparat celular. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprimet e mëtejshme. Ndryshojmë natyrën e informacionit, deputetja Jorida Tabaku ka rikthyer sërish në vëmendje paketën fiskale për të cilën shprehet se në një vit të vështirë ekonomik, ku duhej që përpjekjet të drejtoheshin për të ulur pabarazitë dhe efektet e krizës të zbuteshin, paketa fiskale do të thellojë më shumë pabarazitë dhe do të ulë të ardhurat që do të kenë familjet në fund të muajit. Jorida Tabaku ka rikthyer sërish në vëmendje paketën fiskale për të cilën shpreh se në një vit të vështirë ekonomik ku duhej që përpjekjet e drejtueshin për të ulur pabarazitë dhe efektet e krizës të zbuteshin, paketa fiskale do të thellojë më shumë pabarazitë dhe të ulë të ardhurat që do të kenë familjet në fund të muajit. Gjithashtu Tabaku thekson se 130 milionë euro që do të marrë nga taksat e shtresës së mesme apo familjet shqiptare do të shkojnë 90% për të dyshuarit e përhershëm klubin e oligarkëve. Për të zhurmës valtë sa promovojnë lajmeve zakonshme politike, qytetarëve intereson sa taksa do të paguajnë vitin e ardhshëm. Ja 130 milionë euro shtesë që do të taksohen dhe do merren nga xhepet e çdo shqiptari, nga shporta e çdo familje shqiptare në një vit të vështirë ekonomik. Mateja u thekson se e nisën me rritjen pesëfish të çmimit energjisë për mbi 100 mijë familje shqiptare, që do të ketë kosto ekstra prej 20 milionë eurosh. Sipas saj, për shqesh në paketën fiskale do të jetë edhe 17 milionë euro taksa që qeveria ka vendosur t'ia marrë bizneseve të vogla dhe shtresës së mesme. Investitorët e huaj në Shqipëri janë shtuar edhe në tregun e pasurive të paluajshme, por Banka e Shqipërisë ngresi problematik mungesën e të dhënave për këta investitorë të huaj. Banka e Shqipërisë ka vlerësuar pozitivisht rritjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Gjatë dekadës së fundit Shqipëria ka tërhequr vëllimin e rritjes të investimeve të huaja direkte, të cilat në raport ndaj prodhimit të brendshëm bruto qëndrojnë aktualisht rreth nivelit 8.1%. Ky raport ka qenë gjithashtu i lartë në krahasim me homologët rajonal. Kështu sektorëve tradicional të viteve 2000 si financa dhe telekomunikacioni u janë shtuar dhe sektorët e industrisë nxjerrëse, energjisë dhe pasurisë së paluajshme e të tjerë. Në të njëjtën kohë harta gjeografike është zgjeruar për të përfshirë Zvicrën, Hollandën, Kanadën e të tjera, krahas partnerëve tradicional si Italia, Greqia dhe Turqia. Investitorët e huaj janë shtuar edhe në tregun e pasurive të paluajshme, por Banka e Shqipërisë ngresi problematik mungesën e të dhënave për investitorët e huaj.
Më shumë se 5.000 shqiptarë kanë kaluar kanali Manjet Vogla deri më tani këtë vit, ku nga 600 bëritjet në 17 gusht, 50% atyre kanë qenë shqiptarë për në Britani. Bosët shqiptarë të drogës po dërgojnë të ashtu quajtur lëkura të pastra pa precedent kriminal në Britani për të përfshirë në bandat e organizuara kriminale. Kontrollet për mbërritjet e La Manche nuk po arrinë të zbulojnë lidhjet midis disa mbërritjeve dhe trafikantëve të qenjave njerëzore në Ballkan. Dyshohet se migrantët pa precedent kriminal po të rriqen në krimet e rënda si bandat e drogës në mënyrë që të shlyejnë borxhe që u kanë kontrabandistëve. Kjo vlen pasi shifra zyrtare të qeverisë tregojnë se 21.000 emigrant kanë kaluar La Manche me varka të vogla këtë vit deri më sot. Në një periudhë 6 javore, në qershor dhe korrik, 1075 shqiptarë mbërritën me varka të vogla, pothuajse 1/4 nga totali për periudhën, ka zbuluar një raport i Daily Mail. Ndërkohë, shqiptarët duket se nuk kanë frikë nga autoritetet britanike, ndërsa kontrabandistët e njerëzve po përdorin TikTok për të shitur kalime drejt Britanisë në këtë mënyrë. Në bashkëpunim edhe me autoritetet shqiptare, britanikët si janë duke i hetuar këto adresa në TikTok për të zbuluar ku shndron pasturë dhe rrjetit të trafikut. Një pjesë e konsiderueshme të ardhurave shqiptarëve përfundojnë duke bërë krime në buxhet e Mbretërisë së Bashkuar. Një marrëveshje me Shqipërinë e nënshkruar nga Priti Patel në Korrik 2021 ka çuar në një rritje të numrit të kriminalëve të dërguar në Shqipëri, me ministrin e brendshme që aktualisht ka një fluturim largimi për Tiranë çdo javë, thuhet në një raport të fundit të Daily Mail për sa i përket gjendjes së emigrantëve shqiptarë në Britani. Treguesi i shtetit ligjor sipas World Justice Project rendit Shqipërinë në vendin e 87 nga 104 vende, duke provuar se shteti ligjor në vend po shkon drejt recesionit. Në renditjen e kësaj të fundit për periudhën e viteve 2015-2022, Shqipëria vjen në renditje pas Vietnamit, Belizes dhe Gambias. Treguesi i shtetit ligjor sipas World Justice Project e rendit Shqipërinë në vendin e 87 nga 104 vende, duke provuar se shteti ligjor në vend po shkon drejt recesionit. Në renditjen e kësaj të fundit për periudhën e viteve 2015-2022, Shqipëria vjen në renditje pas Vietnamit, Belizes dhe Gambias. Kosova pozicionohet më lart se Shqipëria në vendin e 57. Për sa i përket kufizimit të pushtetit të qeverisë me shtetin ligjor, Shqipëria renditet në vendin e 5 nga 120 vënda në rang global. Kosova renditet në vëndin e 60, sërish e pozicionuar më lartë se vëndi ynë. Korupcioni mbetet në nivellet larta dhe si pas treguesit, ku Shqipëria mban vendin e 107 në raport me 120 vëndat e marrë në studim në rang global. Përsa i përket rrisis penale, Shqipëria mban vendin e 81, teksa nga vitin 2015 deri në vitin 2022, vjet re një rënje në pozicione. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Mbi 150 vet kanë humbur jetën dhe rreth 100 u plagosën në situatë kaotike kur një turm u dy në një lagje qendrore të kryeqytetit të Koreas së Jugut, Seul, për festimet e Halloweenit të shtunën në mbrëmje, ka thënë një zyrtari i zjarfikësve. Një numër i madh njerëzish u rrëzuan në një rrugë të ngushtë gjatë festimeve të Halloweenit, tha Choi Sung-beom, kreu i stacionit të zjarfikësve në Yongsan. Numri i viktimave mund të rritet pasi përpjekjet e shpëtimit po vijojnë. Zona është ende në kaos, kështu që ende po përpiqemi të kuptojmë se sa ishte numri i sakt i personave të plagosur. Shumë nga viktimat ishin gra të reja me të 20-të tyre. Dëshmitarët përshkruan skena kaotike dhe policia e pranishme për të mbajtur rendin në pritje të paradës Halloweenit kishte vështirësi në ruajtjen e kontrollit të turmës. Farmacitë në të gjithë Shtetet e Bashkuara po raportojnë mungesë të një prej antibiotikëve më të përdorur, duke ngritur shqetësimin se ilaçet do të jenë mungesë për sezonin e ardhshëm të dimrit. Pronarët e pavarur të farmacive në Kansas, Georgia dhe New York konfirmuan se furnizimet e amoksicilinës së përshkruar zakonisht për të trajtuar një sër infeksionesh bakteriale, duke përfshirë infeksionet e veshit, pneumoninë dhe bronkitin, janë pakosur për javë të tëra. Në disa raste, shitësit me shumicë të barnave po kufizojnë sasinë e barnave që mund të blejnë në të njëjtën kohë me gjasë për të shmangur
shmangur mbarimin e tyre. Tre prodhues kryesor të amoxicillinës me selinë mbretërinë e bashkuar në Zvicër, por edhe në Izrael, por raportoi mungesa të antibiotikut sipas shoqatës amerikane të farmacistëve të sistemit shëndetësor, e cila mban një bazë të dhënash për mungesat e barnave. Kina ka miratuar një ligj që synon t'u jap grave mbrojtje më të madhe kundër diskriminimit gjinor apo ngacmimit seksual. Ligji vjen në një kohë kur aktivistët kanë shprehur shqetësimin për rritjen e retorikës së qeverisë për vlerën e roleve tradicionale të grave dhe atë që disa e shohin si një kthim prapa në të drejtat e grave dhe pikpamje më kufizuese për abortin. Nuk është ende e qartë se deri në çfarë mase do të pasqyrohen këto pikpamje më konservatore në ligjin e ri. Detajet mbi ligjin përveç miratimit të tij nuk janë bërë ende të ditura. Është hera e parë në gati 30 vite që ndryshohet ligji për mbrojtjen e grave. Agjencia zyrtare e lajmeve Xinhua tha se ligji forcon mbrojtjen e të drejtave dhe interesave të grupeve të paprivilegjuara si të varfrit, gratë e moshuara dhe gratë me aftësi të kufizuara. 10 mijë njerëz kishin dërguar sugjerime për atë që dëshironin të shihnin në legjislacionin, tha NPC në faqen e saj të internetit. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajemi këtu. Mirupafshim.